Presidenti Meta bëri aktin e fundit për të shpëtuar shtetin, një veprim patriotik i përgjegjshëm dhe larg pamës për të treguar çfarë i duhet Shqipërisë në këto momente të një krize të thellë politike për të vazhduar integrimin e saj drejt Perëndimit. Ishte një akt politik i një burri shteti për të shmangur përplasjen civile dhe shkatërimin e institucioneve dhe kthyer Shqipërinë drejt kaosit politik. Në qoftë se presidenti Meta nuk do të ngrihej mbi interesat partiake dhe do të mbështeste opozitën e bashkuar, atëherë do të qëndronte i heshtur duke i lënë rrugë një lëvizje demokratike për të mbrojtur vlerat e sistemit dhe rikthimin e demokracisë funksionale. Lubonja ka të drejtë kur thotë se e keqja zhduket me revolucion për të mos u kthyer më kurrë. Akti i presidentit dëshmon përgjegjësinë ndaj vendit, interesave për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, një akt patriotik për zgjidhjen e krizës, jo zgjidhjen e problemit. Por akti i presidentit në vend që të konsiderohej si një akt në shërbim të vendit, u godit me egërsi nga majoranca që nuk do të humbas avantazhet e ndërtimit të një pushteti autoritar, të një shteti të kapur ku krimi dhe korrupsioni kanë prishur edhe fasadën e një shteti demokratik. Në një vend ku të gjitha institucionet janë të kapura nga pushteti, ku mungon gjykata kushtetuese dhe gjykata e lartë, zgjidhja e propozuar është një zgjidhje politike për të dhënë mundësi palëve për të reflektuar dhe gjetur një zgjidhje institucionale. Por duket se gjërat kanë shkuar thellë dhe interesat okulte të një pushteti të kapur nga oligarkët, nga interesat e drogës dhe krimit të organizuar, kërkojnë ta mbajnë me çdo kush pushtetin. Në vend të gjykatës kushtetuese përdoren organe të tjera si Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për të hedhur poshtë dekretin presidencial, që kur një organ për administrimin e zgjedhjeve merr tagrin e vlerësimit të dekreteve të presidentit. Rezoluta kundër presidentit në një parlament fasad dhe me antar të vënë rresht është veprimi i fundit antidemokratik i një pushteti të korruptuar. Veprimi për shkatrimin e presidentit është një akt i paprecedent në demokracitë perëndimore, aq më shumë kur ky i fundit kërkon një zgjidhje në interes të shtetit. Racionaliteti në këtë vend ka humbur me kohë dhe partitë feudale klanore shqiptare mund ta çojnë vendin drejt përplasjes dhe së keqes. Ajo që do të kuptohet nga ky moment është përpjekja e presidentit Meta për të mos ardhur në pushtet një diktator. Nëse nuk dëgjohet dhe respektohet vendimi i presidentit, atëherë fjalën duhet ta ketë populli.